إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Falënderim dhe lavdata të takojmë vetëm Allahut Azza wa Jall. Ata falënderojmë dhe vetëm për ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Kërkojmë mbrojtje për Allahut Azza wa Jall të na ruaj nga çdo e keqja dhe fatkeqësi pasojë veprave tona. Dijeni se atë që udhëzon Allahu Azza wa Jall në rrugën e drejtë nuk ka kush e devijon prej saj. Dhe atë që e lën Allahu Azza wa Jall në humbje me drejtsinë e tij nuk ka udhëzim për të. Dëshmojmë se nuk e meriton adhurimin askush tjetër me të drejtë përveç Allahut Azza wa Jall. Ai është i vetëm, nuk ka ortak. Si dhe dëshmojmë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij. Paqja dhe nderimet e Allahut qofshin mbi të, mbi familjen e tij të nderuar, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që e pasojnë dhe e ndjekin në rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Sot me lehen Allahut Azza wa Jall mendova që të flasim për një temë që është prej temave më të rëndësishme që besimtari duhet i kushtojë rëndësi në jetën e tij. Temë e cila fatkeqësisht është tema dhe shkaku kryesor i gjendjes së muslimanëve në këtë gjendje që janë sot. Të flasësh për Allahun Azza wa Jall me padituri është baza e çdo të keqe në Islam. Që do thotë të flasësh në fenë Allahut Azza wa Jall duke mos pasur njohuri për atë që flet. Allahu Azza wa Jall ka trajtuar këtë temë në librin e tij në shumë vende dhe në shumë forma dhe mënyra për të treguar rrezikshmërinë e saj. Dëgjoni vëllezër, muslimani duhet të kuptojë që Allahu Azza wa Jall kur e shpalli fenë e tij dhe shpalli legjislacionin e tij, kërkoi prej njerëzve që ta adhuronin Allahun ashtu siç ai dëshiron. Jo ashtu siç njerëzit dëshirojnë ta adhurojnë Allahun. Dhe është dallim i madh që ta adhurohet Allahu Azza wa Jall ashtu siç dëshiron Allahu dhe ta adhurohet ashtu siç dëshirojnë njerëzit. Dhe fatkeqësi shumica e muslimanëve sot e adhurojnë Allahun ashtu siç ata dëshirojnë, jo ashtu siç Allahu dëshiron. Se nëse do adhuronte Allahu Azza wa Jall ashtu siç ai dëshiron, gjendja e muslimanëve nuk do të ishte kjo që është. Dhe shkaku i kësaj mos adhurimit Allahut Azza wa Jall ashtu siç ai dëshiron, apo të flasësh në fenë Allahut Azza wa Jall diçka që ti nuk posedon njohuri për të, normal që shkaku kryesor është përhapja e ignorancës. Sa më shumë përhapet ignoranca mesin e njerëzve, aq më shumë njerëzit flasin, sidomos kur ka të bëjë në çështjet fetare me padituri. Dhe këtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar më së qarti në hadithën se si Allahu Azza wa Jall largon diturinë nga mesi i njerëzve. Ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam inna Allah la yantazi'u al-ilma intiza'an min qulubi al-ibad. Allahu Azza wa Jall nuk e merr diturinë nga zemra e njerëzve. Walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama. Por diturinë e largon për njerëzit duke marr bartësit e saj. Do thot duke marr dietarët. Sa më shumë që të vdesin dietarët, aq më pak, aq më shumë paksohet dituria. Dhe në momentin që vdesin dietarët, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hatta la yubqi alima. Allahu Azza wa Jall i merr dietarët një nga një derisa mos mbesi dietar mbi tokë. Atëherë njerëzit do të kenë nevojë që të pyesin për çështjet e tyre.
Fetaha dhe nase, ruusën gjuhale. Njerëzit do të fillojnë të pyesin njëri ignorantët. Fesu ilu, fe efta u bi ghajri ilmin, fe dallu e dallu. Dhe kur të pyetën ignorantët, ata do të përgjigjen me pa dituri. Do humbin veten e tyre dhe do devijojnë edhe njerëzit. Ndaj shkaku kryesor që njeriu të flasi me pa dituri ndaj Allahut Azza wa Jalla. Dhe kur themi të flasi me pa dituri ndaj Allahut Azza wa Jalla, do thotë që njeriu të flasi me pa dituri që kjo është halal dhe kjo është haram. Kjo lejohet dhe kjo tjetra nuk lejohet. Kjo është e pëlqyeshme dhe kjo është e papëlqyeshme. Shprehjes fatkeqësisht që ne e dëgjojmë shumë në gjuhët e vëllezërve tanë. Pyetet dikush ose dëgjon diçka dhe është i gatshëm që t'japi përgjigjen, jo nuk bën, nuk lejohet, ose lejohet, ose është halal, ose është haram. Dëgjoni se si e trajton Allahu Azza wa Jalla çështjen e të folurit ndaj Allahut me paditurinë e librin e tij. Së pari e përmend Allahu Azza wa Jalla në surën Araf se të folurit ndaj Allahut me padituri është gjunafi më i madh, bile edhe më i madh se shirku. Shirku është gjunafi i vetëm që Allahu nuk e fal. Rrëdhoja e shirkut është, ose baza e sajt, ose origjina e sajt është që ti të flasësh për Allahun diçka që nuk e di. Do në ti momenti që adhuron dikën tjetër përveç Allahut dhe mendon se ky adhurim ty të bën mirë tek Allahu, ke fol ndaj Allahut Azza wa Jalla me padituri. Në surën Araf na tregon Allahu Azza wa Jalla kategoritë e gjërave të ndaluara dhe i ndan ato në katër kategori. Duke filluar nga më e vogla deri te më e larta. Thot Allahu Azza wa Jalla në surën 11, në ajetin 11 të surës Ali, surës Araf. Innama harrama Rabbi al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bighayri al-haq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Thot Allahu Azza wa Jalla, me vërtet i drejtohet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ti tregoj njerëzve që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me vërtet Zoti im ka ndaluar fjalët dhe veprat e liga, qofshin ato haptas apo të fsheta. Do të qofshin ato vepra dhe fjalët e liga, që do fjalët e liga bëhet fjalë për fjalët e këqija. Ka ndaluar, do në kjo është kategoria e parë. Kategoria e dytë, el ithme, gjunahet. Shkele e kufive të Allahut Azza wa Jalla. Kategoria e tretë, ka ndaluar padrejtsinë. Padrejtësia është gjunaf më i madh se sa shkele e kufive të Allahut Azza wa Jalla. Se përderisa gjunafi ka të bëjë me njeriu dhe Zotin e tij, atëherë Allahu Azza wa Jalla e fal atë nëse robi kthehet tek Allahu i lartësuar. Por nëse gjunafi ka të bëjë me të tjerët, domethënë veç asaj që ti ke shkel kufit Allahut, i ke hyrë diku tjetër në hak, atëherë që ta fali Allahu Azza wa Jalla duhet që ti të marrësh halallikun tjetër. Ndaj zullumi është për gjunaheve më të mëdha që e shkatërrojnë njeriu. Më pas thot Allahu Azza wa Jalla, "Wan tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana." Pas padrejtësis, përmend Allahu Azza wa Jalla ti bësh Allahut shok në adhurim. Dhe kjo është maja e kupolës së gjunaheve, të cilën Allahu Azza wa Jalla nuk e fal. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allahu nuk e fal ti bëhet shok aty në adhurim. Ti bëhet shirka ti. Nuk e falë Allahu Azza wa Jalla shirkun nëse njeriu nuk pendohet sa është gjallë. Që do të thotë nëse njeriu e takon Allahun me shirk, me idhujtari, atëherë Allahu nuk e falë atë. Dhe përveç si idhujtarisë, falë Allahu Azza wa Jalla çfarë të dëshirojë. Pasi përmend Allahu idhujtarin, thotë, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Dhe të thoni për Allahun diçka që ju nuk e dini.
Në këtë ajet, Allahu Azogjel i rëdhit gjunahet në grada, duke fillu nërë më i vogli, deri të më i madhi. Më i madhi shirku, dhe pas shirkut, përmen Allahu Azogjel dhe të flitet për Allahun diçka që ju nuk e dini. Ndaj, e kanë bërë dietarët, duke u bazuar në këtë ajet, se baza e çdo devijimi në fe, është të flitet për Allahun me padituri. Çdo kush i cili devijon nga rruga e drejtë, në ajo që Allahu Azogjel ka shpallur, është se ai flet ndaj Allahut Azogjel, dhe kur themi flet ndaj Allahut, flet edhe ndaj festi, flet edhe ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe çdo gjë që ka të bëjë me Allahun Azogjel, flet me padituri. Dhe sa e lehtë është tek njerëzit sot fatkeqësisht. Sidomos ku bëhet fjalë tek hadithet. Dëgjoni fjalë turt në rrjetet sociale, thotë ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe ne do të përmendim hadithet se si pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tërheq vërejtjen nga një vepër e tillë. Prej veprave, mënyrave që Allahu Azogjel tregon rrezikshmërinë e të folurit ndaj Allahut me padituri, është se e përmend Allahu Azogjel se të folurit ndaj Allahut me padituri është punë e shejtanit. Thot Allahu Azogjel, innama ya'murukum bisu'i wal fahsha. Shejtani ju urdhëron ju për veprat liga dhe imoralitete. Wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Dhe ju urdhëron ju që të flisni për Allahun atë që ju nuk e dini. Ndaj të folurit ndaj Allahut Azogjel me padituri është vepër e shejtanit. Nxitje dhe cytje e shejtanit për të hapur devijimin dhe për të hapur të pavërtetën në fenë Allahut Azogjel. Gjithashtu prej mënyrave dhe metodave që tregon Allahu Azogjel është se tërheq vërejtjen e njerëzve, se çdo gjë që ato thonë do të marrë llogari për të para Allahut. Ndaj thot Allahu Azogjel në surën Isra, "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm." Inna sema, wal basara, wal fuada, kullu ulaike kanë anhu mesula. Dhe mos flit diçka me gjuhën tënde nëse nuk posedon dituri dhe njohuri. Sepse dëgjimit, shikimit dhe zemra jote do të japin dhe do të majnë përgjësi për Allahut Azogjel. Të rejtë vërejtën Allahut Azogjel që për atë që ti flet do mash përgjësi dhe llogari. Dhe ai i cili shikon jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi i Allahut, i shpallur dhe i përzjedhur prej Allahut Azotit. Kur vinte dikush për ta pyetur për diçka dhe ai nuk kishte njohuri shpallje, thoshte nuk e di. Dhe raste të tilla janë shumëta. Prej tyre rasti i hadithit Xhibrilit, i njohur si hadithi i Xhibrilit, hadithi Omerit radiallahu ta'ala anhu që transmeton Imam Muslimi sahihun e tij. Kur vjen Xhibrili dhe pyet pejgamberin sallallahu alajhi wasallam çfarë është Islami, dhe ne kena shpjeguar këtë hadith, çfarë është imani dhe çfarë është ihsani, bamirësia. Çfarë është Islami, çfarë është besimi dhe çfarë është bamirësia. Më pas e pyet Xhibrili, e pyet se kur do të ndodhi dita e gjykimit. I thot pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, unë edhe ti nuk e di. Unë edhe ti bashkë me mu, nuk e di se ku të ndodhe. Atëherë i thot Xhibrili, më trego mu për shenjat e saj, dhe i tregon pejgamberit sa sem shenjat e ditës gjykimit. Rast tjetër që pejgamberit sallallahu alaihi wasallam u thot shokëve të ti, momenti që ai nuk posedon shpallje prej Allahut Azogjel, u thot që nuk e di. Vjen dikush tek pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i thot, oj dërguar i Allahut, Eju bika il ardi au eju il biladi e sharru. Cili vend apo cili tok është më e keqe tek Allahu Azogjel? I tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, la e di. Nuk e di, thot. Por do të pyes Xhibrilin alayhi salam. Dhe kur i erdhi Xhibrili pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, e pyet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam Xhibrilin dhe i thot, cila tok ose cili vend është më i keq tek Allahu Azogjel? Tha Xhibrili, nuk e di, por do të pyes Zotin tim. Dhe shkon Xhibrili dhe pyet Allahun Azogjel, dhe Allahu i përgjigjet.
Dhe vjen te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i thot: O Muhammed sallallahu alaihi wasallam, më pyete se cila prej tokave është më e keqe tek Allahu azza wa jall. Dhe un pyeta Zotin tim, dhe ai tha: Sherrul biqa'il ard aswaquha. Vendet më të këqija në tokë janë tregjet. Vendi më i keq në tokë janë tregjet. Gjithashtu edhe në rastin kur u pyet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për banorët e shpellës, për cilën zbritet ajetet në surën Kehf. Erdhën dhe pyetën se si është ose çfarë ndodhi me banorët e shpellës. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha: do t'ja përgjigje nëse. Nuk u përgjigj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sepse nuk posedon të titullin. Përsëri Allahu azza wa jalla qertoi dhe i tha: mos thuj, do t'ja përgjigje nëse. Por ktheje diturinë e saj te Allahu azza wa jalla. Dhe ju vënua shpallja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam disa ditë. Dhe më pas zbritën ajetet që flasin për banorët e shpellës. Ndaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e ka pasur, dhe ai ishte pejgamber njëri i zgjedhur, nuk e ka pasur për turp. Në momentin që nuk dinte diçka, thonte që nuk di. Dhe kjo është mënyrë edukative për ne sot, që mos të flasim në fenë Allahut azza wa jall diçka që ne nuk e dimë. Dhe kur themi diçka që nuk e dim, nuk do të thot diçka që mendja jon e konsideron atë të mirë. Të posedosh njohuri do të thot të posedosh ajet ose hadith nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala ka thënë: Al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu. Qala as-sahabatu laysa bit-tanwih. Dituria është, ka thënë Allahu dhe ka thënë pejgamberi. Ka thënë shokët e tij, nuk është dituria me hamendje. Shumë prej muslimanëve dhe prej njerëzve fatkesisht e japin përgjigjen e tyre mbas të hamendjes. Ja mendon, ja pret mendja atij që ashtu është mirë dhe mendon se ashtu është edhe feja Allahut azza wa jalla, jo vllai ndër. Ndaj ne do të përmendim hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që nëse njeriu përgjigjet për diçka me hamendjen e tij dhe ai e qëllon, dënohet tek Allahu azza wa jalla. Ja qëllove. Mjafton që ti u përgjigje me hamendje, me ignorancë, duke mos pasur dituri, edhe pse e qëllove, meriton dënim tek Allahu azza wa jalla. Pse se te feja Allahut lartësuar nuk flitet me pa dituri. Ndaj, dhe prej metodave dhe mënyrave që Allahu azza wa jalla na tregon rrezikshmërinë e saj, është se Allahu e ka konsideruar padrejtinë më të madhe. Të flasësh ndaj Allahut azza wa jall me padituri është padrejtia më e madhe që mund të bëjë njeriu. Thot Allahu azza wa jall në surën An'am: "Faman adhlamu mimman iftara 'ala Allahi kadhiba li yudilla an-nasa bighayri 'ilmin inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin." Dhe cili është më zullumqari? Kjo është pyetje retorike. Dhe pyetjet retorike nuk kanë nevojë për përgjigje. Dhe cili është më zullumqari, do të thotë që nuk ka zullumqar më të madh se ky person. Dhe cili është më zullumqari se sa ai i cili shpif ndaj Allahut azza wa jall, për t'i devijuar njerëzit nga rruga e tij, me padituri prej Allahut. Me të vërtetë Allahu nuk i udhëzon popujt të cilët janë zullumqar. E ka konsideruar Allahu azza wa jall shpifje ndaj ti, dhe të flasësh ndaj Allahut me padituri do të thotë që ke shpifur ndaj ti. Ndaj dhe Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala ka bërë një libër të posaçëm në lidhje me këtë temë. Se ai i cili flet në fenë Allahut azza wa jall, le ta di dhe të jetë i vetëdijshëm se ai po flet për Allahun azza wa jall. Por në nënshkruan për Allahun azza wa jall. Kur thuaj që kjo është halal, do të thotë që Allahu e ka bërë halal. Dhe nëse ti nuk posedon dituri dhe njohuri që Allahu e ka bërë halal, do të thotë që ti përshpif për Allahun azza wa jall. Kur thuaj që kjo është haram dhe nuk posedon ajet ose hadith që ajo është haram, do të thotë që ti përshpif për Allahun azza wa jall.
Ndaj dhe Imam Ibn Kajimi ka shkruajtur një libër dhe e ka quajtur I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Vetëdijësimi i atyre që formosin në emrin e Zotit. Në momentin që ti thua diçka në fenë Allahut, do thotë që ti po firmos në emrin e Allahut. Dhe kjo është e rrezikshme. Është aq e rrezikshme sa që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin mutawatir. Hadith që është transmetuar në shumë rrugë prej sahabeve, thuhet mbi 20 sahabe. Hadith i cili është në gradën më të lartë të vërtetësisë së tij. Normal që e transmeton Imam Buhariu dhe Imam Muslimi, por dhe shumë dietar të tjerë të sunetit. Kur thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inna al-kadhiba alayya laysa ka-kadhibi a'la ahadikum. Të shpifurit ndaj meje, do thot ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nuk është e njëjtë sikur të shpifet ndaj ndonjërit prej jush. Men kadhaba alayya muta'ammidan falyataba wa maq'adahu min an-nar. Ai cili shpif ndaj meje qëllimisht, le ta përgatisi karrikën e tij në zjarrin e xhehenemit. Ndaj vllai nderuar, ke kujdes kur thuash ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ai nuk e ka thënë. Bera ibn Azib, radiallahu ta'ala anhu, për shokëve nderuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thënë, kam arritur 300 persona prej atyre që morën pjesë në luftën e Bedrit. Sahabët që morën pjesë në luftën e Bedrit ishin 315 persona. Thot, unë i kam arritur 300 prej tyre. Se cili prej tyre, kur u pyeste për diçka në fenë Allahut Azza wa Jall, nuk pranonte të fliste. Nga kjo frikë. Enesi radiallahu ta'ala anhu, shëpërtori pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, shërbyesi i tij. Dhe është për personave që ka transmetuar më shumë ti hadithe për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. U drejtohet në zonzëve të tij, tabiinëve. Dhe u thot atyre, pasha Allahun, nuk më ndal të tregoj hadithe nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, asgjë tjetër përveç një hadithi ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Men kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu min an-nar." Ai cili shpif ndaj meje me qëllim, le ta përgatisi zjarrin e tij, le ta përgatisi karrikën e tij në zjarrin e xhehenemit. Ky hadith më ndal që unë të flasë ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nga frika se mos them diçka dhe ai nuk e ka thënë. Të parët tanë e kanë kuptuar shumë mirë këtë çështje. Ebul Kasim, Ibn Abdurrahman, Ibn Ebi Bekër, e Siddiq, radiallahu ta'ala, nipi Ebu Bekërit. Njihet për njëri prej 7 fukahave të Medinës. Në kohën e tij kanë qenë 7 persona më të ditur në Medinës. Në kohën e tabinëve botja. Nipi Ebu Bekër, radiallahu ta'ala, njëri prej 7 personave më të ditur në Medinë. I vjen një person dhe i thotë, o Abul Kasim, një çështje e cila më mundon dhe kërkoj një zgjidhje, një përgjigje prej teja. Dhe ja tregon ja qan hallin ose çështjen që kishte. I thotë Abul Kasim, la e di. Nuk e di përgjigjen e kësaj pyetje. I thotë personi, nuk e din dhe ti e kush je? Një prej 7 personave më ditur në Medinë dhe ti nuk e din përgjigjen e kësaj zgjidhjen e hallit që un kam. I thotë Abul Kasimi, alayhi salam. Dhe çfarë më bën mua që të kem turp të them për diçka që nuk e di, nuk e di. Duke qenë se me lajket që janë krijesat më të nderuara të Allahut Azza wa Jall, në momentin që nuk e di, të thamë nuk e di. Kur Allahu Azza wa Jall u parashtroi pyetjen me lajket për t'i përmendur Allahut të lartësuar emrat e gjërave. Kur Allahu Azza wa Jall u tha me lajkeve që do krijojë një person në tokë, Ademin alayhi salam,
Ata i tha, na do kryosh në tokë dikën i cili sjell shkatrime dhe çrregullime. Allahu Azogjel u tha me lajkeve, unë di atë që ju nuk e dini. Dhe për t'i treguar me lajkeve që dituria tyre është e kufizuar, i tha Allahu Azogjel, më tregoni mua emrat e gjërave që kishe kryuar Allahu Azogjel. Qa i tha me lajke? Subhaneke, la ilme lena, illa ma alem të na. I lartësuar dhe pat me të jeti o Allah. Ne nuk dim vetëm sa atë që ti na kemësuar. Dhe i tha Ademit alayhis salam, dhe Ademi u mësoi me lajkeve emrat e gjërave. Për t'i treguar Allahu Azza wa Jalla me lajkeve, që atë që dëshiron Allahu na ngren edhe mbi krijesat më të larta. Që do thot me lajke, një do an krijesat më të afërta tek Allahu Azza wa Jalla. Momenti që nuk dim diçka, tham nuk e di. Ndaj edhe Abu Kasim i tha që çfarë më bën mu të jemi turpshëm për diçka që edhe me lajket e kanë pranuar. Unë s'jam e mirë se. Në atë që nuk e di, nuk e di. Nuk e pse vllai nderuar të marrësh guximin dhe të flasësh në fenë Allahut Azza wa Jalla diçka që ti nuk poseton diturin. Prej mënyrave që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i edukon të shokët e ti për këtë çështje kaq të rëndësishme dhe të rrezikshme në të njëjtën kohë, është se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka bërë dua për mallkim për atë i cili flet në fenë Allahut Azza wa Jalla diçka me padituri. Transmeton Imam Abu Dawudi në Sunenin e tij nga Xhabiri radhiyallahu ta'ala anhu, i cili thotë që dolëm në një udhtim prej udhtimeve, në një luftë prej luftrave, i dërgoi pejgamberi sallallahu alejhi vesellem disa prej shokëve të tij. Dhe njëri prej nesh gjatë udhtimit, gjatë luftës, u plagos në kokën e tij. Dhe të nesërmen, ai u gdhi dhe ishte i papasur gjunup. Dhe erdhi koha për të falë namazin. Dhe ai shkon te shokët e pejgamberit sallallahu alejhi vesellem dhe i thot: "A ka lehtësim për mua mos të marr gusl, për shkak se ishte i plagosur?" Ata i thanë, nuk gjejmë lehtësim për ty, vetëm se të lahesh. Dhe ai u la, u pastrua, si duket, larja dhe pastrimi dhe uji indikojnë në plagën e tij dhe ndroi jetë. Sebepi ndroi jetë për shkak të përdorimit të ujit në plagën e tij. Ku erdhën tek pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, i treguan rastin. I thanë, oj dërguari i Allahut, që ndodhi kjo dhe kjo. Thot Xhabiri, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam u irritua jashtë masë. Dhe tha: "Kateluhu, katelekumullah." Ju e vrat atë, Allahu ju vrafti. Dua pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ndaj atyre të cilët ju përgjigjen ti personeve pa detyrë. Ela saheluhu hina jahilu. A nuk pyetët në momentin që ju nuk dishit? Fa inna shifaa al-ayyi aswal. Sepse shërimi i ignorancës është pyetja. Momenti që ti nuk di diçka, ta largosh këtë ignorancë prej vetes tënde është të pyesësh. Ndaj thot pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, ju me të vërtetë e vrat atë dhe Allahu ju vraft ju. Në hadithin që transmeton përsëri Imam Abu Dawudi dhe të tjerë, nga Burejde ibn Husejib el-Eslemi radiallahu ta'ala anhu, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, el kudatu thalathas, gjykatësit janë tre llojesh. Ato që japin fetva njerëzve janë tre llojesh. Dy janë në zjarr dhe njëri prej tyre është në xhenet. Dy janë në zjarr dhe njëri në xhenet. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, rregullun alim al-haq fa qada bihi fa huwa fi al-jannah. Ai i cili është në xhenet, një person i cili e din të vërtetën. E din fenë Allahut Azza wa Jalla, e ka studiu fenë Allahut Azza wa Jalla. Dhe gjykon me atë që ai ka, me atë që ai din, ky është në xhenet. Thot rregullun qada linasi ala jahlin fa huwa fi an-nar. I dyti, person i cili gjykon ndaj njerëzve me ignorancë, nuk është kap dituri,
Vin njerëzit e pyesin dhe ai jep përgjigje sipas asaj që ai e shikon. Ky thot pejgamberi sa selam është në zjarr. Dhe i treti, wa rajulun jara fil hukmi fa huwa fil nar. Dhe i treti, që është edhe më i keqi i llojeve, është ai person i cili e di të vërtetën, por nuk gjykon me të. Bën padrejtësi. Edhe ky është në zjarr. Ndaj dhe që futët merituan zemërimin e Allahut Azza wa Jalla, për shkak se ata dinin të vërtetën dhe bonin të kundërt të lësaj. Ndaj nëse personi e di të vërtetën dhe bën të kundërt të lësaj, atëherë është për shkak se vetë fitoi zemërimin e Allahut Azza wa Jalla. Në këtë hadith na tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se ai i cili gjykon mesin e njerëzve me ignorancë. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk përmend a e qelloi apo nuk e qelloi. Që do thotë nuk e shtjelloj pejgamberin sa zonë duke thënë, ai i cili gjykon me ignorancë dhe e qëllon, atëherë ka shpëtuar. Nëse nuk e qëllon, nuk ka shpëtuar. Por i futi të gjithë në një kategori. Ai i cili gjykon me padituri, e qëlloj apo nuk e qëlloj, atëherë ai është në zjarë. Ndaj transmetohet në Abu Bekri radiallahu ta'ala anhu, me i miri i umetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pas dërguarit Allahu sallallahu alaihi wasallam, i cili thoshte eju sama i au eju sama të dhilluni wa eju lë ardu të killuni idha kultu fi katabi Allahi ma lejse li bihi il, cili qel mund të më mbuloj dhe cila tok mund të më mbaj nëse unë them për Allahu nazza u gjela apo për libën Allahu diçka që unë nuk posetoj dituri. Do të thonë, ku të gjej vendun, nëse do e përkthejmë në jargonin e përditshëm, ku të gjej vendin atë futem, nëse unë them diçka për Allahun Azza wa Jall, për cilën nuk posedoj dituri. Ndaj, Sufjane ibn Ujejne, për djetarve, selefit ka pastën, ekserun nasi ala al-futja, njerëz të cilët janë më të guximshëm për dhëmë përgjigje në fenë Allahot e Azazhdel, janë ata të cilët posedojnë më së pak këtë dituri. Nëse i shikon një person që për çdo gjë që pyetet ai përgjigje, dihe se ai më të vërtet, dituria ati fatkesisht është jo në gradën e duhur. Transmetohem nga Arabia ibn Abdurrahman, Arabia të Rai, prej tabiineve, nëzësit e sahabëve. Imami ose mësusi Imam Malikut, dietarit të Medinës, rahimallahu al-jamia, thuat se një person një ditë për ditëve e gjen atë duke qarë dhe pyet, Allahut më shiro, çfar të shtiu të qash? Dhe i tha, istufti e men la ilme lahu, wa dhahara fil islami emrun adhim. Sot kam parë dikën i cili është pyetur dhe ai nuk posedon dituri për të përgjigjur. Dhe kjo me të vërtet hap në islam një plag të madhe, një plag të rëndë. E shikonin fatkesi që të pyes të dikush i cili nuk posedon të dituri. Kur e përmend Imam Ahmed ibn Hanbel, rahimullahu ta'ala imami al-sunetit, fjallën e Rabias, që sot u pyet një person i cili nuk posedon dituri, thot fekejfe laura a zemanana. Si do t'ishte çështja e Arabisë nëse do shikon të kohën tonë, kohën e Imam Ahmedit. Imam Ahmedi ka jetuar në vitet 300. Shekuj për cilën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka lavdruar. Më të mirë që ka pasur imeti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka jetuar Imam Ahmedi. Dhe thot, nëse do të ishte gjallë Arabia në kohën tonë, çfarë do bënte? Dhe automatikisht lind pyetja, nëse ai do ishte gjallë në kohën tonë, a thua çfarë do bënte? Lutim Allahun Azza wa Jall që të na ruaj që të jemi prej atyre të cilët flasin në fenë Allahut me padituri. Dhe së fundi, dëgjoni se çfarë thot Yahya ibn Ma'in. Yahya ibn Ma'in për dietarëve të hadithit që ta ka jetuar në kohën e Imam Ahmedit, ka qenë koleg me Imam Ahmedin. Thot,
الذي يحدث ببلدة وبها من هو أولى منه بالحديث فهو أحمق. Nëse shikoni një person i cili u jep fetva tjerëve në një vend, duke qenë se në atë vend që ai është dikush tjetër që është më i ditur se ai, dijeni se me të vërtetë ai që jep që është më i pak ditur, që ka më pak dituri, është budalla. Është idiot. Nëse ti jetosh në një vend në cilin është dikush më i ditur se ty, dhe merr guximin dhe flet para ti, do të thotë që ti je idiot në aspektin që ti nuk ja din vlerën e asaj që e të thonë. Se ti ati se ditur vlerën e asaj që e të thonë, atëherë do të ndalje gjuhën të ndë. Ndaj në kohën Imam Malikut, rahimullahu ta'ala, dilte talalli, personi që lamëron të njerëzit, në për rrugët e Medinës dhe thonë të nuk i lejohet askush, askujt, të japi fetva në Medinë për derisa Malik ibn Anas është Medinë. Përderisa Imam Maliku është Medine, askujt nuk lejohet të japi fetva, të pyetet. Për shkak se ka qenë imami, normal dhe dietari, më i njohur në kohën e tij. Këto ishin për të cekur dhe për të munduar, për të shëruar një plagë që është shumë e thellë në umetin e muslimanëve, sidomos në kohën tonë. Ndaj, duke dashur që të filloj përmirësimi nga vetja jonë, e lusim Allahun Azza wa Jall që ne vetë na bëj për atyre të cilët kur e dëgjojnë këshillën e pasojnë atë me veprën më të mirë. Allahu ju shpërblet për dëgjimin. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.